Jemi zhvendosur në qytetin bregdetar të Durrësit. Në fakt, ne sot nuk do të flasim për detin, por do të flasim për punimet e dorës. Më sakt, jemi në një nga mobilerit artistike që bën punime antike. Jemi këtu, e kemi gjetur në proces pune, në fakt, me Rudi Bregun. Rudi, përshëndetje. Përshëndetje. Është një punë e vështirë, është një punë e bukur, kërkon kohë, kërkon impenjim, ka një kosto relativisht të lartë, por në fund të ditës, ajo që ka ne shohim në përshpit tona, është një produkt i mirë dhe një produkt që i reziston kohës. Po. Rudi, unë do doja të dija në këto momente, duke qënë si u gjetëm në këto proces pune, çfarë jeni duke vizatuar? Kjo është një tavolinë ngranje, e stilit rokoko, dhe unë jam aktualisht duke dizinjuar, kjo është intarsi, inkasimi i ornamenteve e figurave të drurit mbi suprirën e tavolinës. Kjo nuk është meri meso, po ne bëjmë me lastra druri. Që janë këto këtu? Po, që janë këto këtu, rreth 4-5 mm të trasha. Tashi si procedurë kjo vazhdojnë këshu. Në fillim ne bëjmë skicimin e figurës që do të duam që të vizatojmë. Me anë të frezit ne këtë, e heqim këtë pjesën e vizatuar dhe do fusim një dru tjetër që është me ngjyrë tjetër që të kryoj lullën kontrastin që duam të bëjmë. Po ta heqim këtë lullën nga këtu, ne të shikojmë spesorin dhe trashësinë e kësaj. Atëherë kur e bëjmë, e heqim nivelin e kësaj, pasaj vazhdojmë me prerjen e drurit ke shara tjetër. Kalojmë për shembull ke shara. Atëherë, si e kemi vizatuar, si që tamë, më përpara që kemi... Atëherë, ndezëm sharë, po bëjmë këtu sa për ilustrim. Pa. Dhe ne fillojmë prerjen e luleve. Kjo është një sharë që unë kam bërë vetë, të janë me shara shumë të olla. Atëre si e presim këte që nxjerim mostrën e kësaj, si shtam këja jo tjetra, shkojmë dhe e ngjisim përfundimisht, dhe lem në një spesor paka shumë 10 mm të trash, pasaj bëjmë ajustimin dhe politrimin përfundimtar që suprina do dali ashtu si që e kemi të tavolina. Të shi i gjithë kjo gëzendja, gjithë shka këtu është me dorë. Po të shikosh këto me vëmendje, gjitha detajet e luleve, pavarësisht se këto, janë simetrike sepse ashtu të shkoj puna, këto nuk janë njësoj, dhe më thënë njët goditja e daltës ose goditja e dorës që nuk është e njëjtë. Të gjitha detajet këto, të shi është mjeshtëria e... Juaj, në fakt. E imi që duhet të bësh sa më sakt, sa më bukur, dhe më thënë që këto të më zdëllohet. Kemi 200 vjetë që e trashëgojmë këtë zanat, të mobilerisë, gjyshi, stërgjyshi, dhe më thënë jemi familje që vla imë punon prapë me të njëjtë në stil. Kjo ka qenë arsyeja që në fakt jeni futur këti biznesi, por edhe kësaj krimtarie që ka vështirësit, por edhe të bukurën e vetë, në fakt. Kërkesat gjithmonë janë të ndryshme. Sigurisht ka nga ata që kërkojnë stilin barok, ka nga ata që kërkojnë stilin rokoko, që sigurisht të përkon edhe me gjithë këtë mobileri, duke qënë se është një mobileri antike në thelbë. Cilat janë kërkesat e fundit? Të rokokos. Sepse rokokoja nga stili barok ka detaje shumë të imta. Edhe është një nga stilet më të bukura, për mendimin tim, edhe unë e kam shumë për qefe dhe për zemër për ta bërë këtë loj stili, se ka detaje që, si të thuash, të kopjosh natyrën me gjithë detajet e veta. Pra në është një nga stilet më të bukura.
kjo tavolinë në të cilën neve ndodhemi dhe për cilën ju jeni ende duke punuar. Sa kohë do për të përfunduar? Sepse do dhe kjo kohën e vetë, nuk bëhet shumë shpejt. Normal, kjo është, si të thua, do të paktën. Kjo lloj tavoline do minimalisht do një muaj punë. Duhet punosh të paktën mbi 8 orë punë në ditë që të realizohen këto lloj, sepse vetëm suprina të ashtu si të thash, do të thënë do të paktën 10 deri në 15 ditë që të mbarohet. Pasaj lyerin e bëjmë e trajtojmë me vaj, e bëjmë, për shembull, unë do t'ju demonstroj një pjesë që se si trajtohet kjo pjesë me gamallakun dhe zmerilimi kësaj ne e bëjmë me ksistër. Që do të thotë? Që do të thotë, letra zmerile i humë detajet. Si mbaron puna e ksistrimit, që e quajmë ne, atërë e lynë me vaj ulliri. Është vaj ulliri që ne përdorim në gatime? Vaj ulliri, bire se dhe, po, dhe shumë i mirë. Cilësor? Po të shikojmë... Duke diferenca, në momentin që lyhet. Po, lyhërjen? Edhe lustra në një farë mënyre që i jepet si përfaqes. Rudi, ka klientë të padurushëm? Po, sigurisht që ka. Dhe ka klientë që e duan të mugrën, po e duan shpejt. Këte nuk mund të apesh do shpejt. Atëherë pasaj marim gamallak dhe e ndërtojmë me pambuk. Tash po të shikojmë kjo prap, fillon e merë. Një lloj ndriçimi. Një lloj ndriçimi. Dhe bëhet edhe diferenca dhe dallimi i thellësisë së ngjyrës së ulë në ornament edhe më shumë pjesës së drurit. Vetëm gamallaku do një temperaturë të paktën relativisht mbi 25 gradë, sepse kjo digjet. Sepse kjo thahet, tash duhet ta lësh thahet, do vazhdosh. Mund të shkoj 20 duar, 30 duar. Sepse kjo nuk është që e lyen me pistolet, me një dorë, dy duar edhe ka arritur atë. Kjo deri sa të arrijë atje ku duhet, kjo do një procedurë goxha të gjatë. Aq më tepër kur është në pjesën e gdhendura. Në pjesën e gdhendura, sepse kjo do kaloj tash, do kaloj prapë me, ne i japim me këto telat e himët, që këto të marri një luçi dim sa më të mirë, sa më të bukur. Sa i reziston kohës ky lloj punimi? Të pak në këto shkojnë me, jo me vite, as me dekada, pa shkojnë me shekuj. Pa. Në këto lloj punime e kanë dhe në garanci, sepse ka mobilje në trek të viteve 600, 700, 700, 900. Që janë e, funksionale ende në ditët e sotme. Që janë edhe sot funksionale, dhe për ne i them me garanci të plotë që këto i rezistojnë kohës në mënyrë të përkryer. Rudi... Sepse është e njëjta teknikë, e njëjta procedurë që përdoresh para 700 ose të themi në viteve 800 e 900. Është e njëjta gjë. Rudi, pse keni zgjedhur këtë rrugë të gjatë për të realizuar mobilje të tilla, duke pas parasysh që ka dhe rrugë më të shkurtra? Po tash kjo është pasioni më tepër. Do sa më ndonjë punë tjetër edhe mund të fitosh më shumë, po dëshira për artin. Si e tham në fillim që ai që ka qef artin ai nuk i ndahet kësaj pune. Kësaj pune. Nuk mund të fitosh diku, po tash dëshira arti nuk të lën që të dalësh jashtë kësaj. Në gjuhën popullore dhe neve themi, a ja vlen barra që ran? Po të shi ka filluar që t'ja vlej në qikë, sepse me ardhjën e demokracisë, kapitalizmi i ka klasifikuar njerëzit, dhe ai që ka dëshirë dhe që ka lek, nuk do shkoj të blej këtë tregu, tregu ka gjëra standarde, për shumë do një gjëtë veçantë, dhe kërkon kush e bën këtë gjëtë veçantë që do në të blej, e bën porosi për shumë. Nga klientët që juve keni, e njohin të gjithë këtë lloj arti? Si vinë këto kërkesa? Nga një njohje, nga një dëshirë për të pasur, një objekt që t'i rezistoj kohës, po themi edhe një, nga një konkurencë me një mik tjetër që e ka ky ta kem dhe unë, etjere, etjere, po, si vjen të gjitha kërkesa? Mund t'i jenë, po shumica është ata që kërkojnë e njohin pak a shumë.
Vetëm ka dhe nga ta që kanë lek për se njoj. Cilat janë mësë shumë ti kërkesat për tavolina, për poltrone, për komodina, për komo, po themi, ose për biblioteka, si variojnë të kërkesat? Ku anojnë më shumë? Kërkesat janë nga më të ndryshme, do të thënë ka biblioteka, tavolina, kredenca. Vetëm tavolinat janë dimensione nga më të ndryshme. Do të thënë ka tavolina ngrënie, ka tavolina të vogla për kafe, ka takë tuke të vogla, ka podiume për të mbajtur skulptura, ka lloj-lloj punimesh, do të thënë vetëm për tavolina. Edhe figurat dhe stilet asnjëherë si kemi bërë njësoj. Janë të ndryshme. Janë të ndryshme. Për shembull, sikur të vijë një tjetër tash ti kërkoj një tavolinë si kjo. Për shembull, mund t'ja bëjmë pak a shumë si kjo, po unë të gjithë detajet do t'ja ndryshoj. Çdo prodhim është unik. Çdo prodhim që bëhet. Ky është edhe avantazhi i punës artizanale, edhe i punimeve të bëra me dorë. Po, është unikat. Ka pasur nga ata klientë për shembull që kanë kërkuar riprodhim të një objekti të trashëguar në një farë mënyre të kopjuar, por në formën originale të trashëguar. Po, ka dhe kështu. Për shembull, është ka kemi pasur një kredencë ose një konsol me pasqyrë riprodhuar original nga fillimi, sepse ajo ishte shumë e dëmtuar. Është më mirë të restaurosh apo të fillosh të gjë nga e para? Vështirësitë e restaurimit janë goxha të vështira, sepse duhet të ruash njërën të originalitetin e asaj, pa u dëmtuar. Nga mos dia, për shembull, kur kam pasur një objekt i kanë lakuar ose mbi lakuar mobiljet me lloj-lloj lakra shtra. Ne dalim edhe kë pyetje që është më mirë ta bësh nga fillimi se sa ta restaurosh. Cili ka qenë objekti më i vjetër që juve ju ka ardhur këtu nga ndonjë klient për ta restauruar? Kem pasur objekte zakonisht viteve 900 kanë qenë. Një zanatçi si ju në fakt thonë e dallon në drurin që nga era. Dallohen ato, domethënë, po të vjetrat janë çik nga shu po dallohen prapë, është pa diskutueshme që dallohen. Në cilin lloj druri është më mirë të punosh, të gdhendësh? Në gdhendje është druri panjës, gdhendet shumë bukur. Ara jon, në përgjithësi gdhendet të gjithë llojet e drurit. Lisi jon gdhendet shumë bukur. Vidhi, domethënë, drurët frutorë në përgjithësi janë shumë të bukur për t'u gdhendur. Kjo është arë, nga ara jonë. Kjo është ideja që ka bukurinë e vetë druri, aq më tepër pastaj ne me anë të gdhendjes ja shtojmë akoma më shumë bukurinë. Kur tjetërsohet dhe merë formën e një objekti të veçantë që vendoset në shtëpi, po, jo pasaj, jo. Krijon pastaj atë që ne themi është një arredim i bukur. Unë do doja të kaloja në një këngë tjetër, ku kemi disa elementë. Do të flasim për kapitelat. Kapitelat janë këto këtu, kështu njihen në gjuhën tuaj teknike. Po, ne i quajmë kapitela, sepse kështu janë quajtur. Tu kemi mostra të ndryshme për dekorimin e të gjithë mobilerisë që mund të kërkoj klienti. Klienti vjen e thotë, dua 10 kapitele të kësaj natyre, për shumë, që dua dru. Unë e marë, do e vizatoj njerë si që kam vizatuar këtu. Do bëj prerjen dhe do vazhdoj gëdhendjen me dorë. E kemi ngjyrosur vetëm thjesht për të parë ato llojin që do të na japë kolorin e drurit. Ose kam këtë kapitelin për shumë. Në fillim ne e bëjmë skicimin, dhe kjo loj skicimi, a i t'jep idejnë që unë duaj një loj biblioteke të stilit rococo. Ja, këto kapitelet që janë këtu, që i kemi vendosur, që jesh. Po, janë ato që ne pam të kë... A i loj kapiteli që e kishim, jesh kjo. Këlloj kapitele, atëre unë i bëjt dhe mostrat gjitha, do bëhen këto një nga një që do vendosën gjitha. Kur fillon ndërtimi i mobiljes, edhe gjitha këto janë punime dore.
kur don që për shembull mund të përdoret me sfumatur thjesht me lyerje? Me lyerje me pak fletari ose do të gjetën me fletari. Të që fletarit është ka imitacion, po ka dhe originale. Fletari 24 karat. Kjo që kemi ne këtu? Kjo që kemi këtu ne është originale. Dhe ta të shikojmë. Po këtë shumë pak e kërkojmë, më tepër. Sigurisht që i vetes kostoja më e lartë se sa. Po normale, sepse këtë do të një fletari këtë, jo originale. Këtë do ta blejmë. Do ta blejmë edhe kosto e kësaj është goxha më e lartë se sa imitacioni. Ari nuk është ashtu, ai është me një specimetër shumë të hollë. Po si ndjeni ju për këtë fakt? Për një arsye të thjeshtë, pra, çfarë ndjen një artist si ju, teksa punët e tij trashëgohen brez pas brezi? Ka një motivim të veçantë që ju mban, po themi, edhe në formë për të ecur përpara, por edhe për të shtuar pasionin tuaj në këtë punë? Tash kjo është normale që të motivon më shumë për punën. Kurse tash puna e përditshme nga që është është ngarkuar. E ngarkuar nuk shkon shumë më mirë. Mund të aq larg. Punoni dhe bazën relief janë të kërkuara nga klientët? Po, ky është për shembull Aleksandri i Madh i Maqedonisë. Për të vendosur në zemrat e dyerve. Po. Ose Skënderbeu, në vejmë dhe këshu për qefë, pasaj si që kemi dhe nga to pjesët e tjera atje. Kërkojnë nga më të ndryshme, dhe më të kemi patur edhe kërkesa edhe nga të uajt. Shumë punime kam bërë këta të guardë të ndifinantës, dhe më të në kornizat të ndryshme, ose kemi patur nga to lojt e kresmave të ndryshme që kanë bërë, ose dekorin bi kokat e kravatit, zjedhin motivet e veta që i pëlqen dhe i sjellin për t'i punuar. Për t'i punuar, tu. Po, ja edhe një bazorelief tjetër është Skënderbeu. Po, edhe këtu është Skënderbeu. Kjo është një nga punimet e mija të ershme, shumë e vjetër, për shumë kjo është Spartaku. Ka kapur një nga princat e Romës dhe i thotë shko djalosh, thotë, dhe të regojë të gjithve se gladiatori ndyrë të ka falur jetën. Ju pëlqen në letërsia, ju pëlqen të lexoni? Të ridimensionosh figurat në dru, sigurisht kërkon edhe informacione të tjera përveç se talentit edhe pasionit që ju keni për ta bërë këtë punë. Po, unë kam një bibliotekën time personale që të bërë vetë, sigurisht. Po, të bërë vetë. Dhe atje kemi nga literaturat nga më të ndryshme, dhe më thënë, po kryesisht nga këto tarë. Kemi edhe një piktore shumë të mirë këtu që... Që është nusja juaj. Që, po, është nusja e djalit, që pikturojnë, se bëjmë dhe mobilje me piktura. Bashkë punoni në të njëtën familje, jeni gjithë artistë, po, dhe më thënë, kemi... Që ju ndimon edhe kjo pjesë pa. Për të nxjerrë punime sa më të kompletuar nga të gjitha anët. Kemi pas edhe kërkesa edhe kështu për pushë të detit, pra. Nuk është pjesë, si të thua është... E të përdiqëmëri suaj për të marrë me këto, ku ka pasur dhe kërkesa të tila. Edhe nga pasioni, do më tënë, sepse nga që i duan të bukura, më taj për i duan dekorative të bukura. Pas kësaj bisede ne kuptuam tashmë që gjithçka dhe çdo objekt i till i punuar me dorë nga dru origjinal sigurisht që i reziston kohës dhe kjo është e padiskutueshme. Rudi, çfarë kemi lëm pa thënë në këtë intervistë që mund të zgjasi shumë? Detajet janë të pafundme. Objektet gjithashtu janë për shembull që e kam punuar kur kam qenë në turizëm. Aty ka qenë sala pritjes, ka pas Adriatiku dhe aty ka qenë fotografia e shokut e Enver në atë kohë. Këto janë dalta. Dalta sigurisht kemi dhe të vlera, për shumis në daltave ne i bëjmë dhe vetë, sepse nuk mund t'i gjejmë dhe të këtë.
çfar theksua më lart në këtë intervist, më bëri përshtypje edhe një teknik tjetër që është teknika e kaligrafisë. Është një shoku jon që e një gjuhën arabe në mënyrë të përkryer. Dhe është kaligraf. Dhe e shkruan këtë me kalam. Atëre, i hedhëm detajet siç skicohet në fillim dhe ne ulëm të gjithë relievin dhe e punojmë këtë. Është puna që ka zgjatur më shumë në kohë. Dhe çfarë ka qenë? Zakonisht zgjasin si të thash ajo lloj biblioteke që e pam më përpara me atë skicimin, ajo mund të shkojë. Po, kjo këtu. Po, kjo mund të shkojë goxha gjatë, sepse ka një po ta shikosh ka me vëmendje ka goxha detaje dhe do marrë goxha kohë. E keni përgatitur klientin tuaj për këtë kohë që ju duhet? Po, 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 sigurisht. Është bindur? Pa tjetër, sepse vetë puna ta shikosh kjo, vetëm skicimi i kësaj ka shkuar 10 ditë. Ju keni dy fëmijë? Keni një djalë dhe një vajzë. Cili prej tyre ka trashëguar këtë profesion? Po, djalë e ka trashëguar. Ju, çfarë realizoni konkretisht në këtë punishte? Puna ime konsiston tek finitura e objektit, për shembull të kapitelave, masi merr një strukturë puna, që në skicim, detajim, modelim dhe nxjerrja nga makineria, se makineritë që kemi nuk janë të precizionit kompjuterike që janë të kohëve të sotme që të nxjerrin precizion të lartë, kështu që do kalojnë në finitur dore dhe një nga to për shambull është kjo objekti këtu që kjo ka qenë modeli kur kemi nxjerrë të tjeret dhe dalin si që duket ka shumë papastër tjera që du të kalojnë me dal të realizohen, të pastron dhe tipe forma përfundimtare. Ju e keni të njëjtin durim që ka dhe babai juaj? S'ma ha mendja, nuk ma ha mendja, por mundohen. Kurse vajza është e martuar dhe punon dhe ndri. Me çfarë merreni ju konkretisht? Çfarë është kjo makineria? Kjo është një makineri kopjuese, quhet skulptrice, është makineri italiane. Është e vjetër si makineri, por shumë funksionale dhe shumë praktike. Punon me 8 motora, me frezë, me thika frezësh. Dimensionet janë të ndryshme, ka thika më të mëdha se këto, ka edhe më të vogla. Rudi bën modelin, unë profesionin tim jam mekanik, por... Ka lidhje kjo me mekanizëm? Pasion edhe punën më tepër, kjo ka, ku prishën motorët. Dhe kemi pas dhe shtyrje zgjatje porosie, vonesa, me gjitha të. Shë që jeni... Shtrënguar pak pas taj duke bërë punën, ja kemi arritur. Një mbështetje e mirë në gjithë të proces punaj, që sigurisht pa, pa. Kërkon edhe bashkë punëtor, pa tjetër. Mirë, falemderit edhe, po ju lutë vazhdoni punën. Rudi, korça njihet për serenatat e saj. Sigurisht që një korçar i cili merret me art, s'ka se si mos t'i bie të paktën një vegle muzikore siç është kitara. Rudi, ju përveç pasionit që keni për këtë art dhe me këtë zanat që ju merreni, sigurisht që keni pasion edhe për muzikën. Si është ky pasion
Të shikë të e mësuar, pa, pa, dhe më thënë shumë i ershëm, unë kitarën e kam pas qef që në i vogël. Pasioni lindë me njeriun. Jam nga Zëmblaku i Korçës edhe të gjithë në ato kohë, në vitet 70 e ca, kemi pasur dëshirë edhe kemi pasur shumë pasion kitarë. Bleva njerë një kitarë, nuk arrita do që ta mësonja këshu me të hynja shkollës të muzikës, se nuk i kishëm, se kisha dëshirë për të gjithë fushat e artit, po pasaj mora me pikturën, dhe erë pas erë të shimë pas punën, ne i bjem dhe kitarës, dhe më thënë, bëjmë në një... Është një lloj meditimi, një lloj çlodhje. Arti është shumë dimensional. Sigurisht që ne bëm një bisedë të gjatë, por nuk i dham fundin gjithçkaje që ekziston dhe gjithçkaje që përcjell arti, po themi. Unë do dëshiroja që ta mbyllnin me pasionin tuaj të dytë, siç është muzika, duke qenë se për pasionin tuaj të parë neve realizuam gjithë të intervistë dhe unë ju falenderoj shumë. Ju falenderoj. Dhe juve si televizion News 24, që jeni një nga televizionet që ju kam më përzemër. Ta mbyllim atëherë në antingujt e muzikës?